Një numër enorm i mungesave dhe që tregon që kemi të bëjmë për kokë në zanë si në 2000 kemi pas 22 mungesa, tani kemi 22, dhe më thonë është dyfishu numri i mungesave dhe kjo ka të bëj praktikisht me humbjen e 2 javë mësim të rregullt. Dhe nëse për shembull në zanë si humb 2 javë mësim të rregullt në këto kondita, që ne kemi kalendar të shkurt shkollor dhe problemet më dha në arsim, atëherë me të vërtet kjo është shqetësuese dhe do duaj Ministria e Arsimit dhe Autoritetet Komunale të marrin masa më njëherë në mënyrë që ta rregullojnë këtë mënyrën e menaxhimit të shkollave. Arsyet janë pikë parë pedagogjike, mandej janë psikologjike, po janë edhe emocionale. Unë besoj që nga analizat që i bë sistemi tonë arsimor, kjo pedagogjikja është shkaku numër 1. Do thotë shkolla jo nuk është atraktive, shkolla jo nuk është digjitale, domthonë digitalizimi ka ngecë. Mandej shkolla jonë ka kurrikul të ngarkuar, ka plan programet të ngarkuara, ka shumë lëndë brenda një ditës, shkolla jonë nuk i motivon fëmijët, mandej po ashtu faktori psikologjik, shkolla jonë kryesisht në zonë se ti ngarkon me shumë teste dhe mandej nga mos përgatitja, gjithsesi nga faktori emocional, në zonë sfare nuk i mësim për me ikë testimit, por edhe faktori social. Kemi familje të varfëra, kemi në zonë që udhtojnë, kemi në zonë me kushte të këqija ekonomike, që s'mund të arrijnë mësim, kemi për shembull fëmijë që punojnë në ndrim. Unë besoj që ne do të më marrë me kontrollu legjislacionin, sepse te ne kur në zonë si mungon, kur ka mungesa, kryesisht merr masa disiplinore, por nuk merr masa ligjore. Unë besoj ne do të me kopju sistemin gjerman, atje definitivisht në zonë se i cili mungon, pa arsye, automatikisht alarmohet prindi, automatikisht ekipi shkon te prindi, mandej dënohet prindi. Modeli jonë është tepër liberal, na e kemi keq kuptuar liberalizimin e shkollës dhe kemi keq përdor skajshmërisht autonominë e shkollës. Urgjente, unë besoj është të ndryshohet paragrafi që rregullon punën e mungesave në ligjin për arsim parauniversitar, të ndryshohet rregulloria e komunës dhe rregulloria e shkollës, ta shpërsohen masat, dhe kjo normalisht duhet me u bën në harmonizim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Duhet të shkarkohen programet nga përmbajtjet e tepërta, duhet të monitorohet korniza e kurrikulit të shkollës, duhet patjetër që të bëhet digitalizimi i shkollave, sepse deri tani shkollat kanë përdor teknologjinë vetëm me realizu mësimdhënien tradicionale. Urgjente, unë besoj është të ndryshohet paragrafi që rregullon punën e mungesave në ligjin për arsim parauniversitar, të ndryshohet rregulloria e komunës dhe rregulloria e shkollës, ta shpërsohen masat, dhe kjo normalisht duhet me u bën në harmonizim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Duhet të shkarkohen programet nga përmbajtjet e tepërta, duhet të monitorohet korniza e kurrikulit të shkollës, duhet patjetër që të bëhet digitalizimi i shkollave, sepse deri tani shkollat kanë përdor teknologjinë vetëm me realizu mësimdhënien tradicionale.